kafëmi në përmjet institucionalizimit, fitojnë të drejtën të vendosën në kujdestari, fitojnë të drejtën të birësohen pas 6 muajve, dhe këta fëmi një pjesë, ne kemi me 10-ra, në mos me 100-ra fëmi të birësuar. Por u jepet mundësia për të jetuar, pra, për të patur një familje në nesër pas nesër. Dhe jetojnë shumë mirë se me familjen biologjike. Po. Dhe ju them që kemi fëmijë që kanë shkuar në Francë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, apo dhe në Shqipëri për çifte që nuk kanë pasur mundësi të kenë fëmijë. Po, a priori, zoti Tushi, a priori përderisa është fëmijë pa dëshiruar për ty, a priori nëse adoptohen e birëson arioni... Problematikat sociale dhe mënyra se si trajtohen në institucion, unë një institucioni që bëjnë punë të mrekullush, ma ashtu të një institucioni që bëjnë një punë të të merë. Ja ta përfundoj të ushin, djesë. Ta bëjmë dialog, mos ta bëjmë djesë. Në përtet, vërse ka një gjë, politikat sociale për këta lojë fëmijës nuk është e mirë që të institucionalizohen. Do me thënë, institucionalizimi i tyre do të ishte rruga e fundit, sepse kini parasysh që institucione, si do që t'jenë janë institucione, nuk janë familje biologike. Pra ndaj prioriteti për këta fëmijë është që sa më shpejt jetë e mundur, mundësisht bërnda 6 muajve të meret vendimi që një fëmi i tilë, në vënd që të hidhet në lumë, të jetë të gjendet një familje alternative, ose një familje kujdestare, që të kujdeset deri sa të rritet aji, në mënyrë që në qofë se nëna këthen mëndjen, apo qifti këthen mëndjen, dhe kërkon fëmijën e tyre, aji mund të arimari dhe aji të një bashkohet. Qartë, dhe është mesaj shumë i mirë, të shikë dhe thëmë. Shikoni, unë kam qenë në Firenze, është një institutet dhe inocente, që është i 1422, dhe jam habitur, që a ishte një liber me jash zakonshëm, ku që nga jo periud, fëmijit e braktisur, liheshi në një gjirevole aty për para institutet dhe inocente, dhe pasaj dilin suorat e merin atë, mërgeshat, dhe kishte një liber, që nga 1422, nuk ishin edhe në përlumenj dhe në përkosha plerash, por ishin registruar dhe ishin gjetur familit dhe tyre biologike, ose ata këshin ma rrug në jetës. Që që ne kemi mundësi këtu, legislacioni jo në shtiplot. Institucionet janë industria për mbrojtjen socialet të fëmive egziston, është, qështja është të mentaliteti, qështja është të rruga që ndjekin to. Unë jam i bindur që në përgjësi, në shëtjerin shqiptare, femrat e vuajnë shumë atë shtatë zanin me prind të gabuar, me mashkull të gabuar. Do më thënë, mjafton që të mos jetë legal a i mashkull dhe rruga e parë që ju shkonë në mëndje është rruga kriminale. Si ta abortojnë, si ta vrasin, si ta edhin e lumë. Këtë duhet marë fund në shëtjerin shqiptare, sepse është me të vërtet është një gjë e tupshë. E drejtë, shumë faleminderit. Faleminderit për ndërhyrjen. Doriana s'ka folur akoma dhe duat i marrë disa... Vetëm sa të çështja institucione, një gjë shumë të shkurtër. Ideja është që kur janë mbledhur mendjet më nda amerikane, cilat dhe ne studiojmë dhe praktikojmë dhe politikat që ne ndjekim dhe janë pyetur, sepse nuk zhvillohet sistemi social apo institucionet për fëmijët që braktisen, që mos ketë më problematika, mos ketë përdunime, mos ketë dunime. Dhe ka një teori që ka dalë pak si në të zezë, absolutisht nuk është se ka një njëri që ka deklaruar me fytyrë që thotë që në momentin që ne do të regulonim të sistemin dhe do të ishte ky ambient ka që sigur, ka që perfekt, do shtoheshi shumë numri i njerëzve që do të braktisen. Pra këto institucione nuk janë të supozuara, edhe pse duket e shëmtuar e fort edhe në një televizion kombëtar, nuk janë të supozuar të trajtojnë fëmijën më mirë se ty. Sepse ndryshe këto do të ishin një stimul për braktisje të vazhdueshme. Është qartë. Kështu që janë çerdhe dhe kopshte. Nuk po e çon, nuk po e braktis fëmin, s'po e lë. Doriana, mirë mbash. Nuk e di se çfarë informacionesh të reja kemi, ne shtruam disa pikë pyetje, dje dhe ne natyrisht shumë gjëra ende nuk i dim. Nuk besoj që ekspertiza mjekologjore të ketë dalë dhe të ketë. Jo, kemi një përfundim nëse foshnja ka qenë i vdekur apo ka ndruar jetë më pas, pra pas procesit të lindjes. Procedura e nxjerrjes zyrtar të shkaku të vdekjes do gati një muaj, edhe kur kemi të bëjmë një foshnjë të sapo lindur, analizat janë më specifike, ku duhet të shikoj pjekuria e mushkrive, e organeve të tjera jetësore dhe detajet të tjera, cilat grupi hetimor do të japë ko shkencës që të japë një përgjigje definitive për shkaqet e vdekjes. Nga ana tjetër, nuk është marrë ende një deklarim i dytë i gruas. Pra kemi vetëm deklaratën e parë, ku ajo thotë foshnja ka lindur e vdekur. Në momenti kur po merrte ndihmën mjekësore, fillimisht ka folur me bluzat e bardha, ajo është paraqitur së bashku me të motrën në maternitetin Mbretëresha Geraldine, me hemoragji. Aty ka deklaruar se ka bërë një lindje pa asistencë në banesën e saj
konkretisht në tualetin e banesës, dhe kur është pyetur se ku është foshnja tani, duke qenë se nëna ishte në gjendje jo të mirë shëndetësore, është kërkuar interesim edhe për foshnjën, se ajo do të kishte nevojë për ndihmë, dhe kur është thënë nga gruaja për veprimet që ajo ka bërë, me njëherë është sinjalisuar policia e kushkrujës, e cila ka shkuar në banesën e zonjës, duhet thënë që ka qenë një angazhim shumë i madh i policisë, sepse ishte një ngjarje, dhe nëse e pashin se erdhin që kishit përgatitur për emisionin e sotëm që kishin listuar disa raste, nëse më përpara kemi të bëjmë me gra të cilat janë të vetme, nuk kanë atësi fëmije dhe në një farë mënyre përpishen të heqin nga vetja këtë që është barë për të ardhmen e tyre. Në rastet të tjera, në rastin e 2014-ës të Italisë, kemi sindromën e Medeas, vrau fëmijët e saj për t'u akmarr ndaj bashkëshortit, sepse ishte në proces. Po flasim për një familje. Ktu flasim për një familje, prandaj është krejt ndryshe dhe policia ende nuk e ka. Jo vetëm ajo, më fal, ndonjëherë akmer ndaj bashkëshortit, ndonjëherë akmer ndaj mashit që kanë për veten, sepse në fund të ditës është riprodhimi i yti, pra ti mund të kesh një çrregullim psikoz edhe që gëllim psikologjik që në atë moment ti po vret vetën tënde psikologjikisht. Këtë një shatë të thore edhe për të bijëm, pra ndaj po e diskuton. Jo, në fakt, kjo është një aludim vetëm në për portales, pëse unë kam folu me grupin e timor që po meret me rastin, dhe ato të gjitha dyshimet i kam vetëm për nënën, në banes, duhet thëndëm për thënë, ajo shpia që ne kemi transmituar, është një vilë dykatë, por aty nuk jeton vetëm familja e zonjës e 22 vjeçares, është një shtëpi ku jetojnë disa kuror, disa familje, është edhe kunata e saj, motra e burrit që jeton aty, janë dy fëmijët e saj, sepse tre të tjerët janë të rritur, kanë emigruar, nuk janë atje, dy prej vajzave, unë mundat të komunikojnë në distancë me to, por ato nuk u prononcuan për median, dhe ajo që më bëri mua përshtypje në tapiz, ishte se kam komunikuar edhe me në fëqinjë, me njerës që i njojnë, i thonë, i ka njohur si familje shumë korekte, shumë normale, dhe asë njëri për këtyre nuk ka pasur dyshime që gruaja ka qenë shtatzan. Asë një nuk e ka ditur. Të njëtë një deklarim, të bëjnë një pjede, po do t'ingullojnë ndoshta si e shëmtuar, kërkojnë ndjesë, po është për të kuptuar. Zonja ishte mbi pesh, pra ishte një zonjë që arrinte në një farforme ta maskonte shtatzanin. Kishte një stil veshje me rrobat të gjëra, më tha. Ose mund jetë një zonjë që nuk del kur nga shpia, si që dim rëndom që ndodhë në Shqipëri dhe nuk ka nga ta dy njeri që farë pëndodhë. Nuk ishte kjo rasti, sepse në zonu ku kishin shpin në tapiz, ishte një lagje me gjithë farefisin e tyre dhe dinin. Ashtë më tepër që gruaja, me njërë se po ka të mërë lindje. Se një grua tjetër e dalon kur një zonjë apo një vajzë është atë zënë, sepse janë disa tipare që fillojnë në ndryshojnë, nuk është të barku. Po, edhe ta ngushtoj më shumë rethin. Bashkëshorti minimumi duhet a dinte se ka parë në rethanat të tjera gruan edhe pa ato veshje tipike.